Rast par dua të shpreh ngushëllimet e mia për familjen e lart kurtit. Sot gjeti vdekjen në duart e policisë së shtetit. Ky është një lajm tragjik, ky është një lajm që besoj asnjëri nga ne këtu nuk do donte që të ndoste, nuk do donte që ta dëgjonte, nuk do donte që të ishte pjesë e përditshmërisë tonë. Pse e them pjesë e përditshmërisë tonë? Sepse nuk është rasti i vetëm. Ku të rinjt shqiptar gjejnë vdekjen nga duart e policisë së shtetit. Nuk është rasti i vetëm. Ku të rinjt shqiptar gjejnë vdekjen nga mos funksionimi i përgjegjësive që duhet kenë ministritë e këtij vendi, policia e këtij vendi. Mjafton të kujtojmë Klodia Rashën. Mjafton të kujtojmë Jurgen Dukën dhe Jonada Avdian, të vdekur, të vrarë nga mos përgjegjësia shtetërore. Keni krijuar fatkeqësisht një polici që vret njerëz të pafajshëm. Keni krijuar fatkeqësisht në këto 10 vite një polici të dhunshme, represive, e cila nuk i përgjigjet nevojave të qytetarëve, por i trëm qytetarët. Në qofë se ti në një moment të kap paniku dhe mund të vraposh kur një policë të tret, ki kujdes se ajo mund tjetë dita jote e fundit. Kjo është e frikshme. Është e frikshme të jetojmë në të tillë shtet dhe askush të mos mbaj përgjegjësi për të tilla vrasje. Të të rinjve, 32 vjeçar, i pa dënuar asnjëherë, pa asnjë problem me shtetin ligjor. Qeti vdekjen nga policia, ajo që duhet ta mbronte, ajo që duhet ishte garante e ruajtjes së jetës qytetarëve, e rendit. Një polici që ju në këto 10 vite e keni pajisur me armatime, me gaz, me instrumente të dhunës dhe e keni frymzuar për të dhunuar qytetarët. Nga retorika që përdoj që nga kryeministri juaj e të gjithë me radhë. Dhe kjo nuk mund të shmangë sot nga ky parlament, sepse është realiteti, realiteti që vret, realiteti për cilin qytetarët do të reagojnë, dhe për cilin qytetarët do të bëjnë protesta, sepse ju vetëm me protesta merrni vesh. Me protesta iku Sander Leshin, por nuk iku frymëzuesi i vërtet i dhunës Edi Rama. Për para se të flisja për këtë projekt, që në fakt është projekti i radhës, i vjedhjeve, i abuzimeve dhe i rritjes borxhit publik, e ndjeja detyrë qytetare që ngjarjen e sotme ta përcilja në këtë kuvend, që jetën e qytetarëve duhet ta ketë të shenjtë. Dhe nga detyrat kryesore dhe në pas të mirëqenien dhe drejtat e tjera të qytetarëve. Sot na keni sjell një uha të radhës për të rritur borxhin publik të këtij vendi dhe në fund për të mos përfituar asgjë. Se mirë që merrni para, po të paktën po t'ja kishin parë hajrin qytetarët, do t'ja kishte vlejtu. Por merrni para dhe nuk jepni llogari një çfarë është bërë me parat e marra deri tani? Çfarë është bërë me 63.8 milion euro që janë marrë në këto 5 vite? Kush janë projektet? Në komision të politikës jashme, të paktën atë që e kam ndjekur, i kërkuan të sillnin projektet me zëra konkrete. Thoni do investojnë për Sarandën, na i thoni projektet me zëra konkrete. Dhe kur e pash në rendit e ditës, pas sjell informacionin para prak, e kuptova edhe një herë më shumë që është thjesht plani juaj për të pasuruar disa klientë tuaj të pushtetit dhe për të mos bërë asgjë për qytetarët e atyre zonave që i keni bërë pjesë të projektit. Unë jam deputete e Sarandës dhe do të isha shumë e lumtur qofë se ju vërtet do të kishit projekte konkrete që ndimonin Sarandën. Para disa ditësh, në Sarandë,
u bë një pseudo dëgjes nga fondi i zhvillimit në bashkinë e Sarandës. Morën punonjësit e bashkisë, nuk morën grupe interesi, morën patronazhist, mbushën sallën dhe bën këtë dëgjesën. Dhe dëgjesa e famshme, dhe projektet e famshme që me demek ishin për Sarandën, në fakt kishin zero zgjidhje për parkimin, zero zgjidhje për hapësirat e gjelbëta, zero zgjidhje për ambiente sportive. Ndërkohë keni thënë, që është vazhdimi këtij projekti, që rruga Skënderbej do të shtrohej me pllaka guri, si ato të bulevardit. Në fakt, edhe dështimi i bulevardit do të kishte bërë të reflektonit që nuk mund të shtroheshin me atë lloj pllake e cila nxiet dhe na nxin faqen edhe para turistëve. Investime për të hedhur kosh plerash, miliona që nuk reflektojnë as gjikundin, as në estetik dhe jo më në lehtësimin e jetës së përditshme të qytetarëve. Keni thënë që me këto fonde do të lyeni fasadat. E çudia e fasadave është kudo një lloj, sepse lyhet njëra faqe edhe tre të tjerat janë për faqet zezë. Ashtu siç e bën një çdo gjë sa për sy e sa për faqe. Nga rrugë me dy kalime, doni t'i bëni në rrugë me një kalime. Nga rrugë më të gjëra, doni t'i bëni rrugë më të ngushta, me raste konkrete, me emra konkret, qofse doni, për bashkinë Sarandë. Dhe të votojmë pro këtyre projekteve, të votojmë pro që ju të vidhni, të keq menaxhoni, të rrisni borxhin publik dhe të mos marrë asgjë qytetari i Sarandës, qytetari i Ksamilit, po marrë qytetarët e qarkut që përfaqësoj? Jo. Nuk na bëni dot pjesë të vjedhjes. Nuk na bëni dot kartona që t'ju miratojmë juve gjithë bëmat që bëni në kurrizë të qytetarëve. Duhet jepni llogari. Dhe duhet tregoni këtu se ku i çuat këto 63.8 milion euro të parat. Ku t'ja u shikojmë dukun? Ku është produkti? Ku është e mira që ju ka ardhur qytetarëve? Dhe më na thonë numri i turistëve, sepse kishim një interpelancë javën e kaluar dhe e treguam dhe numrin e turistëve. Kohoshin një thelë. Saranda ka po aq mjedise sportive sa kishte 30 vjetë për para me 1/3 e popullsisë që ka sot. Dhe ky është realiteti dhe këtë realitet nuk e fsheni dot dhe nuk ka se si 30 milion euro të tjera ju t'i merrni pikërisht duke na hedh i syve. Marveshja thot, alokohen fonde për trajnime në masën 2.5 milion euro. Vlerë 2.5 milion euro për trajnime. Po kush do trajnohet? Qa trajnime është do bëni ju? Do bëni trajnime për satelitët? Që do një specialist të jash zakonqëm që i budash ka 2.5 milion euro. Dhe këtu, në këto kostot trajnimi, thoni, nuk përfshihen kostot tjera të hotelerisë, të ushqimit që mund të duhet për trajnimi. Të të mërshme. Marveshja alokon 1.2 milion euro kosto për punësimin e një stafi prej 9 vetash. 9 veta, 1.2 milion euro kosto. Me qëfar pagash do t'i pagua një ju këta? Me cilat paga, qëfar do t'bëni? Pra e gjithë marveshja, ta marrësh nga filimi, deri në fund, vetëm për qytetarin nuk ka asgjë. Ka miliona të quara, kot, trajnime, stafesh, dreka, darka dhe gushtim rrugës, lyre fasadash, që në fund të ditës, asnjë gjë të mirë nuk prodhojnë, jo për turizmin, Jo, se ka bota mrekulli, por nuk prodhojnë as për ata qytetarë që jetojnë në ato zona dhe që e njohin realitetin shumë mirë. Kështu që projektet tila, ku merrni vetëm para dhe shtoni borxhin publik, mos na kërkoni fare që të ndyejmë duart dhe të shtypim butonat. Faleminderit.